الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Falënde rime ti takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqe dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. قالت أم المؤمنين صفية بن حيي بن أخطب: كنت أحب ولدي أبي إليه وإلى عمي أبي ياسر، فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة غدا عليه أبي وعمي بغلس، فلم يرجع حتى كان مع غروب الشمس، فأتيا كاللين كسلانين ساقطين يمشيان هوينا، قال: فهششت إليهما كما كنت أصنع، فوالله ما التفت إلي واحد منهما، وسمعت عمي يقول لأبي: أهو هو؟ قال: نعم والله. قال: أتعرفه وتثبته؟ قال: نعم. قال: فما في نفسك منه؟ قال: عداوته والله ما بقي. Transmeton Ebu Ishaku në librin e tij që ka shkruar, ka përmbledhur historinë e profetit sallallahu alaihi wasallam, një ngjarje. Transmeton ky hadith nga nana e besimtarve Safia, thot: kam qenë fëmia më i dashur tek baba dhe gjaja im, dhe nuk u gjendësha ndajherë me fëmijët vetëm se më zgjidhshin mu, më veçoshin mu dhe më mershin me vete. Dhe kur herdi profeti sallallahu alaihi wasallam në Medinë, pash që u nis baba me gjendxhajën tim në mëngjes herët, dhe nuk herdhen vetëm se mbas akshami erdhen të lodhur, të maskapitur, duke hecur
zvarazi, si të hecin ati të lodhurit. Dhe unë si fëmijë thot, shkova dhe u afrova të këta si kurse shkoja i përherë. Mirë për tha vëllai, tha, nuk milqoj sytë njeri për i tyne, as baba as gjaja, dhe një gjova gjajin e bujasin, ti thot, babës sësaj, Hujej ibn Akhtab, e hua hua, a thua është aji, i thot, po vëllahi, pra, a është aji profeti, i dërgumi Allahot, a i që pritet të vi, i thot, po për Zotin, po pasha Allahot, thot, e njef thot, edhe e vërteton një diçka t'il, pra, e njef nga shenja, edhe me vërte e vërteton, sa me të vërtet aji është i dërgumi Zotin që pritet, thot, po, qëfar ke përgatit për te? Thot, adawet u hu, wallahi ma batit. Pasha Zotin thot, vetëm armiqësin e ti, derisa vëdes, derisa ti njërë. Në këtë hadith rëgohet se profetis sallallahu alaihi wasallam ka qeni njohur të librat e shenjë, dhe se i tarët e librit që më të dishmit nga të kohë kanë qenë Benu Israilën, Izraelitët, dhe kanë qenë tre fise që banonin mbrenda në qytetin e Medinës, e njifshin dhe e kishin dije. Mirë po, ato pretendoshin se mos do vinte midis tyne, do më thonë do tjetë nga rrjedha e tyne, do tjetë prej Beni Israilëve. Dhe kur shkun dhe e panë profetin sallallahu alaihi wasallam, panë që identiteti i ti ishte i qarë, ishte ai person të, për të cilin kishte folur dhe Teurati, libri i Allahut, i zbritur tek Beni Israilën. Pra e kishin qarë, ishte identifikuar profeti sallallahu alaihi wasallam. Erdi i dashmion sallallahu alaihi wasallam duke i qartësu dhe besimtarve atë identitetin e tyre. Që ta kemi, identiteti është ajo me çfarë njihet robi, me çfarë dallohet njeriu, me çfarë njeh njeriu veten e tij, në mendime apo në tradita, në zakone dhe në mënyrën e jetimit të tij. Pra, besimtari ka një identitet të veçantë. Ashtu si kurse e ka njeriu, personi fizik, identitetin e tij, ashtu e ka dhe shoqëria. Dhe kur këto dy gjëra përputhen me njëra tjetrën, atëherë njeriu krenohet me këtë identitet akoma më shumë. E në qoftë se do ta gjejmë personin me një identitet dhe shoqërin me identitet tjetër, atëherë bëhet robi i huaj. A nuk e keni vënë re vëllezër, se besimtari është bo i huaj në një shoqëri të tillë? Në qoftë se deri në një kohë jo shumë të largët, kur shikonte një femër e veshme, nuk e injoronte kush, sepse në shoqëri e gjeshe këtë identitet. Biles, nga të afërmit e mi, kush ka thonë, prej grave, thotë, kemi hardë nusë, thotë, me dhevo, me veshje. Dhe kjo, jo shumë largë. Basi kishte hyrë dhe komunizmi, e prapë se prapë, pak a shumë e rrumë të shoqëria një diçka të tillë. Mirë po, dita ditës duke ju largu shoqëria këti identiteti, fillon dhe besimtari bëhet i huaj. E shikon femrën në shami dhe thotë, oh, na prish imazhi. Ne jemi shtet laik, nuk duhet të arsimohet, nuk duhet kjo, nuk duhet ajo. Para që kohët, pra është bëhet huaj. Vjen besimtari, në qovë se të të shfaqin diçka prej t'i pare dhe të thes, atëhere, prapi dhe e gjishti. Sikur se thotë profetis sallallahu alaihi wasallam, në hadithin e sakt të cilin e transmeton Imam Muslimi, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba. Ka hard islami, ka hard kjo fe si e huj. Ishte profetis sallallahu alaihi wasallam, ishin ato pak sahabe dhe të cilën ndjeshin vështirësinë atë ambient ku jetoshin.
derisa ajo coi Allah subhanahu wa taala që të kalojë në Medinë dhe të ndërtohet shteti Islam. Wasa yaudu ghariba, dhe do të rikthehet pashtu i vul, pashtu i parangjiku, sikur me qenë njeriu jo në vendin e vet. Ku në një shoqëri që pretendon se pjesa më e madhe kanë origjinën islame. Fëtuba e në ghuraba, mysh dhe ibni për ta njërës të profeti sallallahu alaihi wasallam. Ajo që është më e veçanta dhe shtylla ku mbahet ky identitet, identiteti i muslimanit, është besimi i tij në një Zot. E si mos tjetë ky besim, kjo akide e pastër e besimtarit, si mos tjetë kjo shtylla më e madhe, kur ka zbrit feja më e plot, feja më e mirë, je pjesë e fes më të plot që ka zbrit Allahu subhanahu wa ta'ala. Një fe e cila ka për pushtetut Kur'anin, libri më të ndërru fjalë në Allahu subhanahu wa ta'ala, që i ka zbrit ky libër më të ndërrumit prej njerëzve, më të ndërrumit edhe prej profetëve, Muhammedit alayhi salatu wa salam. Dhe ku ka zbrit në gjuhën më të bukur, me gjuhën arabe, gjuhën e banorëve të xhenetit. Ka zbritur në vendin më të mirë, në Mekë. E ka zbrit më i miri dhe më i nderuar i melajkëve, Xhebraili alayhi salam. Dhe ka zbritur në muajin më të nderuar, në muajin e Ramazanit, në natën më të nderuar, në natën e Kadrit. Pra, a ka mirësi më të madhe se sa ti jesh pjesë e këtij identiteti, që ti jesh musliman? Sot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani min al-muslimin. A nuk ka më mirë, a nuk ka thënie më të mirë, fjalë më të mirë, njeri më të mirë i cili bën thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala, wa 'amila salihan, dhe punon punë të mira, dhe çfarë? Wa qala innani min al-muslimin, dhe thot, unë jam prej besimtarve, jam prej muslimanve. Krenaria më e madhe që ka robi, që tjetë robi Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, el jome ekmeltu lakum dinakum wa atmentu alejkum ni'meti wa radhitu lakum ul-islam dina. Duke që arzu sa jo fej e pranume të këllohu subhanahu wa ta'ala, është islami. Në ditën Arafatit, në një ditë të shënume, zbret Allahu subhanahu wa ta'ala një thanje të madhe, ku thot, e një me ekmeltu lakum dinakum. Sot ju aplëcova dhe ju aprëmbusha ju me fejnë tuj. Wa atmentu alejkum ni'meti, dhe ju aprëmbusha mirësit dhe mija. I përmbushi Allahu subhanahu wa ta'ala mirësit besitare, wa raditu lakum ul-islam dina, dhe pranova islamin si fej për ju, wa me jemte dhe i gajre islam dina në felen ju ku belamin, dhe ajë cini kërpan një fej tjetër, pos islamin nuk do pranohet, nuk do pranohet asi gjë tjetër përveç se islamin, këtë fej të cilën e pranoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe në surën Bekara, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, sibghat Allah, wa man ahsanu min Allahi sibghat. A i keni vëre që robi, kur do me vequ një diqka, një vet një vend një shenjë të caktume, kur do me vequ diqka, këtë ka për qëllim Allahu subhanahu wa ta'ala, kur thotë sibghat Allah, sibghat, sabghat, do thotë gjyrosi, i vu një shenjë. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala i ka vequ, ka vu një shenjë të veçantë besimtarve, ata të cilët e ndjekin rrugën e tij. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, dhe kush është tjetër kush pos Allahu më i miri që të veçojë dhe të dalloj dikë? Wa nahnu lahu 'abidun, dhe ne jemi pra dyne të cilët e adhurojmë Allahun. Ne adhurojmë Allahun, wa nahnu lahu 'abidun. Pra kur besimtari i gjon të thënie, në gjon fjalën e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe këto mirësi të pafund, atëherë çfarë
se pretendojnë disa, jo si kurse pretendojnë disa që u zbriti libri, që ne jemi popull i zjedhur, ne jemi popull i meti i zjedhur. Dhe kush është i meti i zjedhur? Ai për të cilin thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra ummetin ukhrijat linnas, që i meti më i mirë që doli para njerëzve. Pra ka ndërruar Allahu subhanahu wa ta'ala këtë ummet, e ka ngritur lart dhe e ka bërë ummetin e përzgjedhur, dhe sikur se thot profeti sallallahu alaihi wasallam, që ju do të jeni më të shumtit në xhennet. Dhe portat e xhenetit kujt do i hapen? Profeti sallallahu alaihi wasallam. A nuk na takon neve vëllezër dashur që më ukrenuam në Islamin ton, me ngrejt kokën lart, sa Allahu subhanahu wa ta'ala në ka bo pjesë i meti, me falenderu dita ditës për këtë mirësit madhe që në ka dhënë, dhe nuk është se je i lirë në përzjedhje, që të futesh a mos futesh, por sa Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bo këtë mesaj për të gjithë njerëzim. Ja juhën nas, inni rasulullahi i lejkum gjemiha. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, i thot profeti thua i o njerës, unë jam i dërguar i juj, të gjithë. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wa sallam, në hadithin e saktë të cilin e të transmiton Imam Buhariu, walladhi nafsu Muhammadin bi yadihi la yasma'u ahadun bi min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Thot profeti sallallahu alaihi wa sallam, pasha atë në të cilën gjendet shpirtin në dorën e tij, nuk nigjon për mua ndonjë në këtë mend. Në këtë kohë, çfarë do të jetë ai? Prej krishterëve ose jehudëve? Dhe të s'pa mbesu mu, vetëm se do jetë prej banorëve të zjarrit. E lusim Allahun që të na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Vëllezër të dashur, ky ummet ka hartë një mesazh të madh. Kul hadhihi sabili ed'u ila Allah. Thuaj që kjo është rruga ime dhe që thirr në Allahun subhanahu wa ta'ala. Kër e kuptuan sahabët mirësin, kër e panë të qartë, kishën të qartë identitetin e tyre, kër hyni Islamin e zemër, atëherë dilte me krenarit madhe dhe thonte, ne jemi njerëz të cilët Allahu subhanahu wa ta'ala në dërgoj që t'i nxjerrë njerëzit nga adhurimi i dynjas, t'i nxjerrë njerëzit nga adhurimi i njerëzve, ti nxjerrë njerëzit nga adhurimi i pasurisë, i epsheve, i çdo gjëje të tot, ta nxjerrë njerëzit nga ato dhe ti kthej, ti fusin në adhurimin e Allahut të vetëm pa shoq. Dhe thotë, "Nukhrijuhum min juri al-adyan ila 'adli al-islam." Ti nxjerrë njerëzit nga padrejtia e feve ose rrugëve të tjera në drejtsinë e Islamit, në nga ngushtimi i dynjas, në gjerësinë që të jep Islami në dynjë dhe në ahiret. Mesazh i madh, mesazh minor, që çdo kush do ta ketë, çdo kush duhet të heci me kë. Mirë po, ky mesazh nuk përcjellet nëse robi nuk e ka qartë identitetin e tij. Nëse robi nuk e përcjell ashtu sikur se duhet mesazhin e tij, ai i cili e ka të qartë identitetin e tij Islam, nuk ka mundësi që me qenë pasues çorras i çdo gjëje. Nuk ka mundësi me qenë munafik dyftyrësh, takohet me dikën me fytyrë dhe me dikën tjetër me fytyrë. Por se është i qartë, është stabil në jetën e tij. Muslimoni është musliman, ka traditën e vetë, s'ka pëse të marrë muslimoni nga traditët e tjerëve. Erdi profeti sallallahu alaihi wasallam dhe nuk i shikon të jehudët, ose të krishterët në një gjë, vetëm se i ndryshon të. Sikur se është hadithi i saktë profeti sallallahu alaihi wasallam,
Dhe thot profeti, ne jemi më përparsor ta respektojmë dhe ta ndërojmë profetin e Allahut Musa alayhi salam. Mirë, po çfarë thot pastaj? Po ta Zotin jep mbas këtij viti të agjëroj dhe ditën e 9. E si me i kundërshtu palën tjetër, me i kundërshtu Jehudën. Pra ka personalitetin e vetë. Në qovë se robi, largohen nga feja Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ta humi identitetin e ti. Nuk ka me qërnifën, dhe tjeli pasuas qorazi. Ashtu si kurse e shikojnë dhe sot, që qfarë vi nga jashtë, është e mirë, nuk ka problem. Dhe harron robi personalitetin e vetë, harron identitetin e ti. Pra ndaj plesën, duhet që robi ta pastroj besimin e ti, ta ketë të qartë mesazhin e ti, të krenohet se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përzjedhur midis krijesave që ai të jetë prej besimtarve. E kulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum fastaghfiru. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyyihi al-Mustafa. Vlezën të dashur, të gjithë ne e shohim gjendjen kur janë, ku është dynjaja sot. Mirë po, a thu valë do të vijë ajo ditë që Islami do të ketë krenarinë e tij ashtu si kurse e ka pasur një herë e dikur? Themi me plot gojën po. Dhe kjo, sepse i dërgumi Allahu sallallahu alaihi wasallam, ai i cili nuk fol më kot, e ka thonë të qartë në hadithin e tij të saktë, ku tregon të se si do të vijojnë etapat në drejtimin e kësaj dynjaje, thot, do tjetë khilafet, ala min haqën në buë, ashtu në rrugën profetike, i iku kjo kohë, i ikën khalifet e drejtë, pastaj do tjetë mbretni e trashgume, dhe një kohë të gjatë vijoj mbretnia, që e trashgon të babat birit e këshu me babë. Pastaj thot, i dërgumi Allah sallallahu alaihi wasallam, do të vi diktatur, dhe kjo paga shumë për hikën dhe tani, për hikën edhe diktatura, edhe kush është e fundin, thumë se të rudu khilafa ala min haqin në buët, dhe pastaj do të rikthehet përsëri gjykim, khilafet, ashtu si kurse ka qenë në menheqin e profetit sallallahu alaihi wasallam. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i pastroj zemrat tona. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'i bashkoj zemrat tona. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që t'na bëj neve krenar më shumë me këtë fe të cilën na e ka dhënë. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që mos na gjejë vdekja vetëm se duke qenë musliman. E kulu qawli hadha. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita